Ndërkohë sa i përket sigurisë në plazhe, ndonë se jemi në kulmin e sezonit turistik, në përmjet Skype, nga bashkangjitet instruktori për vërtuesit e plazhit, Zoti Festim Sula. Zoti Sula, faleminderit që nga bashkohesh. Përshëndetje, faleminderit. Tashme jemi në mes të sezonit turistik, ku duket se të gjithë kanë zbarkuar në plazhet e Rivierës Shqiptare dhe jo vetëm. Sa të sigur të jemi ne, kur zbarkojmë në vijën bregdetare? Shikon, aktualisht e gjithë situata është në monitorimin në gjithë federatë. Në këtu se në gjithë plazhet e Shqipërisë ne kemi vërtetuesin e plazhit për etem. Ndoshta nuk është për momentin të pozicionit, pasi ai lëviz, o është brenda stacionit plazhit. E qartë. Sa vërtetues plazhi kemi ne? Nuk e di nëse më dëgjon, pra gjatkohë si po bën bashkëbisedim. Sa vërtetues plazhi kemi ne në rang kombëtar që janë të trajnuar, të certifikuar dhe që janë, mund të themi, persona që ne na mbrojmë në moment të rreziku? Atëherë, në Shqipëri aktualisht ne jemi tek numri diku tek 1700 e ca që ka arritur. Domethënë ne jemi në vazhdimshmëri duke vazhduar dhe kursa aktualisht edhe në momentin që po flas. Kështu që kemi, dhe më prisim akoma që kemi zhvillim dhe më shumë të vërtetuesve në gjithë Shqipërinë, pasi ka nevojë edhe plazhet akoma. Po, duke qenë se kemi një vijë bregdetare të gjatë, kemi shumë turistë që zbarkojnë, pritet pra nga ajo që kanë thënë autoritetet e turizmit dhe qeveria shqiptare që mund të zbarkojnë gati 14 milion turistë në vendin tonë gjatë gjithë vitit, por kryesisht në sezonin veror. A janë të mjaftueshme pra këto kapacitete që ne kemi, rreth 1700 ekspertë apo vërtetues plazhi në gjithë këtë vit gjatë bregdetare që ne kemi? Ne kemi nevojë akoma që të kemi dhe dimë edhe valta që të trajnojmë, po aktualisht është shumë e vështirë edhe për të gjithë. Sidomos me situatën që po ndodhemi tash dhe këtu që jemi në ato krijimin e rezervave, duke pyetur, duke vartur, duke interesuar si e sikur kemi sa më shumë të trajnuar. Ka pak interes nga të rinjtë? Po, ka një interes, por edhe lëvizin shumë jashtë Shqipërisë. Ky është një nga problemet, domethënë që kemi. Pra, fakti që kemi pak persona që drejtojnë tek ju për të marrë instruksione, për të marrë, më themi, direktiva se si mund të mbrojnë jetën e një pushuesi në plazh, është sepse shkojnë jashtë apo edhe pagash e ullët, përgjësia shumë e madhe që mbajnë përsipër? Përgjësia shumë e madhe, pagat kanë arritur në nivellet dhe mjaftueshme, do më thonë janë në një nivell të mirë, plasin krasim në Shqipërinë, por shumica po lëvizin dhe jashtë Shqipërisë. Sa më paguhet një vërtetues, më themi, i klasit të mesëm, por që është në kullën e vërtetimit në një territor të caktuar nga ana e agjencisë? Varet nga zonat e caktuara, sepse jo të gjitha plazhet janë njësoj, sepse në jug paguhen pak më shumë se sa pjesa e Shqipërisë mesme ose e veriut. Dakord. Si bëhet ndarja, pra, për sa, në çfarë vije bregdetare, në bazë të resorteve, në bazë të, si bëhet ndarja e një individi, një vërtetuesi në një territor gjeografik të caktuar? Minimalisht ne resortet ose menaxherët e resorteve lidhin kontaktin me ne dhe ne i dërgojmë vërtetuesit e kanë. Domethënë sigurojmë që marrë shtem, sepse nuk ka ligj që ne t'ia çojmë me detyrim, thjesht t'ia sugjerojmë. Dhe është ai pastaj që arrin një marrëveshje me vërtetuesin e Italisë rreth pandemisë. Është biznesi vetë që arrin marrëveshje. Pra nuk është se kemi një individ, një vërtetues për një numër të konsiderueshëm, mund të themi, apo një territor të përcaktuar. Territori është i përcaktuar, sepse një vërtetues plazhi nuk mund të mbulojë më shumë se 80 metra bilinjare me brekën. Kështu që është e përcaktuar territori. Dhe në tujse në të gjithë plazhet e Shqipërisë ka vërtetues plazhi kemi prezente. Janë të gjithë ata që janë në krye të detyrës të kualifikuar për të marrë këtë lloj përgjegjësie për sipër pasi është jeta e turistëve? Po, janë të kualifikuar dhe certifikuar. Pasi janë trajnuar goxha mirë për pjesën e teknikave të çmimit të ujit dhe dhënës së ndihmës parë mjekësore. Por është shumë e thjeshtë që ta vërtetoni ka apo ka vërtetues plazhi. Në një moment kur pushuesi nuk e shef që vërtetuesi i plazhit nuk është shumë e thjeshtë ta ndrosh plazhin. Në mund të kishte një plazh ngjitur ku ka vërtetuesin e plazhit dhe ku jeta jote është më e sigurt. E qartë, kryesisht ata që rekrutohen të rinjtë që jeni në proces rekrutimi dhe në proces formimi pra profesional të tyre, janë në moshë aktive, janë të rinj, mund të themi paka shumë moshën? Diku tek 25-30, dhe më thëmë është një moshë që është godra e mirë dhe ka në vitet për para për të punësuar, që i lajë. E qartë,
Si procedohet me ata persona që janë vrojtues, janë në krye të detyrës, janë duhet të jenë në kullën e vrojtimit, por në raste të caktuara apo në momente rreziku nuk janë për motiva apo shkaqe të ndryshme. Si procedohet? Ne kemi një protokoll sigurie që e mbajmë që nga vajtja në punë dhe gjitha gjërat që ndodhin nga rreth stacionit, por nuk kemi ne të autorizuar që ti kontrollojmë. Është janë agjencitë të tjera që merren me pjesën e kontrollit, është apo nuk është puna. Që nuk mund të flas dot për pjesën, sepse është dikujt tjetër. E qartë. Ta kontrolluar. Në momentin që në një territor të caktuar, pra mund të jetë një vrojtues plazhi, por mund të kemi për fat të keq edhe një individ moshe vogël, moshe rritur, që nësi ka që mund të edhe të humbi jetën për shkaq që të ndryshme në det. Si procedohet me atë person që nuk ka qenë në krye të detyrës? Pra, nga ana historike, si ka ndodhur më parë? Organet kompetente janë marrur me pjesën aty, duke shoqëruar në komisariat dhe pastaj bën një kërkesë që ne i bëmë revokimin, deri në revokimin e licencës të lajguarit, mbrojtuesit tash. Pra ai e humb pozicionin e punës dhe vetë këtë lloj licence për të qenë në krye të detyrës. Po. A e ka luksin Shqipëria të humbi individ të kësaj natyre në një kohë që kemi shumë pak në krahasim me vijën e gjatë bregdetare apo nevojën për punëtor të këtij niveli apo të kësaj fushë? Ne minimalisht nuk është se kemi luftë në fundin, sikur dhe një person është një humbje gjojë e madhe, sepse në duhet të zëvëndsoj me diket tjetë. Por ne mundohemi, duke imbatur gjithë mund kontakte në përkimi në hapur rrjetet sociale në një grupet e WhatsAppit, duke inkurajuar që të rinë gjithë në pozicion e punës dhe të jenë sa më prezent. Si në mund të një periudën, dhe më thonë, që është periuda të ashtë që plajët të fillojnë për ngarkohen dhe ka dhe më shumë kapacitet në njerëz. Pastaj është dhe pjesa e pushuesve që minimalisht kanë filluar të respektojnë, por nuk po ndjekin, nuk është ndjekin shumë udhëzimet e vrejtuesit të tashëm. Ku është, domthonë, një pjesë e shoqërisë që akoma nuk po e kupton pjesën e rëndësishme që ka personi i cili ndodhet atje, për t'i shpjeguar. Nga puna që ti shën në terren me instruktorët por edhe me pushuesit ndër vite, si e sheh ti, mund të themi, besimin që kanë qytetarët tek ky individ i licencuar për të mbrojtur jetën e një pushuesi në, mund të themi, në vijën bregdetare? Kanë besim tek ky lloj autoriteti? Nga eksperienca ime që unë kam parë, domethënë se kanë edhe i punësuar në vetë si vrejtues plazhi pikërisht atje po iki, njerëzit kanë besim, por duhet krijohet ai besimi duhet të ndërgjohet në punë, duke qenë se ne jemi një federatë që nuk është se kemi ndonjë eksperiencë gjithë të madhe, sepse jemi fillimet. Nuk kemi arritur akoma tek viti i 8, por nga çdo vit ne mësojmë nga gabimet që kemi bërë vitet e tjera. Keni patur kontakte me autoritetet e turizmit dhe jo vetëm për të patur një lloj ndihme edhe financiare, por edhe për të rekrutuar të rinj që mund të sjellin për të mësuar dhe pastaj për të punësuar nga ana juaj? Për ndihmën financiare nuk mund të flasim sepse është gjë tjetër. Por agjensit nga kontaktojnë dhe nga tim gjithmonë personat duke e sugjeruar biznesi që shiko gjej një tim dhe të të trajnojnë dhe të certifikojnë federata. Në kemi pasur në mbështetje. Ndryshë nga videt e tjera që nuk përse kemi pasur në mbështetje të madhe, si vjet ka filluar që kemi një mbështetje nga autoritetet për katë. Nga puna që ata bëjnë në teren, mund të bëjmë një krahasim edhe me vrojtuesit në plazhet e vendeve të rajonit apo vendeve fqinje, për shembull në Greqi. Si standard pune, si siguri, si pagë, edhe nga përgjegjësia që mban, është e njëjtë me një vrojtues në shtetin grek? Shikoj, si punë dhe si përgjegjësi që kemi është e njëjtë. Paga pastaj ndryshon, sepse minimalisht ndihet kanë akoma më të shtrejtë, por momenti ku jetojmë në Shqipëri, mendoj se është mjaftueshme edhe paga që marrin dhe tash. Kualifikimi është i njëjtë? Kualifikimi është i njëjtë. Si në gjithë, më pasi të veqenë, jemi në pjesë International Life Saving, Federatës Botërore dhe certifikata tona njëjtë dhe në përvendet e tjera të botës. Si që njofi në tuaj, njëjtë dhe certifikata e Federatës tamë. Ju si individ... Për shtetat e tjera. Ju si individ... Kemi dhe qumë... Po mund të mbarosh të lutem. Kemi dhe djemë që kanaru kanë bërë certifikimi dhe punojnë në përpishinat në Gjermani. Dhe më dhe në ka ikur një pjesë shumë e mirë që po e shurdojnë të situatë, ku ka ikur e duke punuar si një vrojtues plazhi në përpishina. Në Gjermani, ose në vendet e tjera. Keni instruktor apo vrojtues të pishina, apo e keni të gjithë të shpërndarë në vijën bregdetare? Në të gjithë vijën bregdetare, ne kemi instruktorat, kemi dhe vrojtuesit. Të gjdo zonë bregdetare ka një instruktorin e vetë dhe një këtët, që i bën trajnime. Që të shendarë gjithë situata. E qartë.
Ndërkohë, vetë një pyetje të fundit sa i përket asaj që ti ke bërë edhe përpara se të ishe instruktor, kur ishe vrejtues, pra puna në terren, puna me qytetarët. Ke patur raste suksesi dhe raste dështimi nëse mund ta quajmë në këtë lloj forme me qytetarët që kanë kërkuar ndihmën tuaj? Unë kam pasur edhe raste suksesi, edhe raste fatkeqësish, por që kanë ardhur nga arriti kardiak. Domethënë është nga mosgjimi i këshillave tona, sepse gjithmonë ne përsërisim dhe nëpër intervista dhe nëpër media ku japim dhe nëpër rrjetet sociale, është çdo pushues para se ty në dietë duhet të rregulloj temperaturën e trupit me temperaturën e ujit. Do të thotë që mos të futemi direkt, sidomos moshën e tretë që futemi lart, të hyjmë në një mënyrë graduale, duke hyrë në kohën e durë e pakta një 5 minuta sa për të freskuar që zemra të arrijë atë temperaturën. Së ndodh që temperatura e ambientit me temperaturën e ujit bën atë kontrastin dhe zemra nuk e përballon, sidomos smurët që kanë probleme me zemrën. Edhe mosha e tretë. Ka qenë moment i vështirë profesional dhe vetë personal? Po, kanë qenë. Por kemi pasur raste të suksesit, megjithatë kjo është një gjë që do themi do e pranojmë në punën që bëjmë. E si shpërë që nuk humbe licencën, ndërko edhe që tashmë je instruktor dhe ndimon të tjere që të marrin këtë lloj profesioni që është në ndim të gjithë pushuesve në vijën bregdetare dhe jo vetëm. Po, po. Falenderoj shumë që ishe me ne. Falenderoj dhe ju e kalofshin mirë.